Më 15 mars 2008, shpërtheu fabrika e demontimit të armëve në Gërdec, ku humbën jetën 26 persona, mes tyre edhe fëmijë, se edhe mbetën të plagosur mbi 300 të tjerë. Sot, 13 vite më pas, disa prej emrave autor të kësaj tragjedie janë në listat fituese të PD-s më 25 prill, më kryesorët Sali Berisha dhe Fatmir Mediu. Kur themi Sali, e kemi fjalën edhe për të birin, Shkëlzen, e këtyre nuk i ka hyrë gjemb në këmbë. Dikush sot ka bërë një thirrje ulëritse, por ulërimat në këtë vend nuk dëgjohen. Geraldo Durda ka qenë vetëm 14 vjeç kur shpërtimi tronditi Gërdecin, fshatin e tij. Geraldo humbi vëllahën, gjyshin dhe të tjerë të afërm, dhe sot ai thot të vërtetën, por askush nuk e dëgjon. Tragjedia e Gërdecit nuk ishte aksident teknologjik, por ishte krim i organizuar, thot Duda, dhe thirrja e tij e fortë sot shkon për KQZ-n. Mos e regjistroni Fatmir Mediun në zgjedhjet e 25 prillit. Kalvari i gjatë në përgjykata për të kërkuar drejtësi, nuk i ka lodhur këta njerëz të vrarë, jo nga jeta, por nga politika, ajsa edhe para një jave kanë depozituar në SPAK një kallëzim tjetër për gjykimin e Fatmir Mediut. Në fakt, me ngritjen e SPAK menduan se autorët e shpërthimit shtetror do të merrnin dënimin që meritonin, megjithatë ka ende kohë që dosja e Gërdecit të mos pluroset në zyrtarët e SPAK-ut. Gërdeci ishte krim shtetror, skenari të cilit ishte organizuar nga mafia e Berishës, i biri dhe ish ministrat e tij. Nëse Lulzim Basha do tregonte sa do pak burrëri leadershipi perëndimor e me qasje minimalisht njerëzore dinjitoze në këtë 25 prill, e që padyshim do të fitonte shumë pik, ishte shporja nga lista e tij e Berishës, plakut çekullor që mbarte ndjell vetëm zi në këtë vend, si edhe të njeriu që kishte edhe port për të bërë marrëveshjen me të për zgjedhjet e ardhshme, Fatmir Mediu. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.